Horoskopi ditor, 17 djetor, 2023. Shenje e parë zodiakale, dashi. Ta shmë për të menduar disaj gjerat të më dha. Merë një përsi për disaj gjerat të cilat mund të marrësh një goditje financiare. Shkuarja në një kolegjë, udhëtimi dhëtimi e ose botimi një libri, dhe të kërkoj një investim personal. Shkuarja gjithashtu në një lokal ka për të të bërë që ti të shpërqendrohesh nga rutina e përditshme. Pasti të mësoni duke jetuar me një buxhet ndryshe, kemi për ta parë një situatë akoma dhe më ndryshe. Demi. Formimi me një partner financiar do të jetë ndoshta edhe një marrëveshje e dobishme. Nëse dikush do ju kërkohet me marrëveshje për të investuar diku, nuk duhet që të thoni jo dhe për ta refuzuar më një herë. Keni mjetet financiare por dhe përvojën e duhur për ta vënë në praktikë të gjithë situatën. Kur partneri juaj financiar të duke marrë vendimet të gabuara, ju duhet të komunikoni për të përmirësuar situatën. Binjakët është e rëndësishme të trejtoni partnerin romantik atë të bisnesit ose mikun më të mirë në mënyrë të barabartë. Me gjithë se intelekti juaj është me lartë se i tyre, kjo zotë thotë që t'jeni ndoshta dhe të shfaqin një si njeri më i mirë. Shumë herë, egoja dhe të dali i ash kontrolit, doshta dhe më shumë nga sa ju e keni mënduar. Pikërish në këto momente duhet të reflektoni, bi më të mira të miku tuaj, mirë dhe vlerësimi do të forsoj më shumë lidhjen midis jush. Gafordja, kjo është një kohë e përshtatshme për të punuar mbi projekte të caktuara të hollësishme ose të ndërlikuara. Jeni pa punë, atëherë do të merrni një ofertë fantastike pune që përfshin dhe udhëtime. Megjithse e urdhëni të dilni nga shtëpia, do të fitoni një vlerësim për vendet dhe kulturat e tjera. Është e mundur që të vendosni të jetoni dhe jashtë Luani, Një ftesë e mërzitshme do të shndrohet në interesante kur të takoni dikë nga një kulturë tjetër. Do të argëtojni shumë gjatë bisedave me këtë njeri inteligent, po kërkoni dashurinë, ju mund ta gjeni te ky njeri. Nëse tashmë jeni në një marrëdhënie, lavdërojini partnerin me komplimenta. Virgjëresha, ana juaj e ndjeshme do të dalë në sipërfaqe, mund të derdhësh gjithë energjinë në punë dhe duhet të kushtosh më shumë vëmendje çështjeve familjare. Do të shpenzoni kohë cilësore me një të afërm, dhe nga krahu tjetër do të jeni të hapur për të mësuar nga dikush, e edukimi i të cilit nuk është shumë ndryshe nga juaj. Nga krahu tjetër perspektiva e këtij njeriu ka për të të ndihmuar. Peshorja, mendja juaj po punon me 1 milje në minutë. Nisja një kursi nuk do të ndihmoj thjesht të rrisë një orit, por gjithashtu dhe të bëni miqë të mirë. Dikush nga një vënd tjetër do të nëzis interesin të uaj, do t'ju përqej që të krasoni dhe përvojat mi disjush. Gjithashtu, mund të frymëzoheni për të vizituar vendin e tyre. Akrepi është koha e duhur për të vendosur një buxhet. Krishtlindjet uh, janë në prag dhe në fakt është një ide shumë e qartë se çfarë duhet të bëni dhe se sa duhet të shpenzoni dhe do të shmangni një rrezik financiar. Keni dhënë një intervistë pune, paga që do të ofroj do jetë më pak nga se ju e meritoni. Ky do të ishte parashikimi i yjeve për shenjën tuaj zodiakale në lidhje me raportin profesional. Shigjetari, ndaj një det tuaja në një forum publik. Për ju të dashur shiqetar, thuet se ata që qe kanë qeshur me sugjerimet tuaja, sot do të të me shumë respekt. Ky është një moment që të gjithë do të jenë konservator në qasjen në e tyre. Nëse nuk bëhen disa ndryshime në një institucion atëherë, ai ka për të marrë fund në këto momente. Të rishni sërish ata që janë larguar nga ky institucion. Britsiapi, besoj një intuitës tuaj kur bëjt fjallë për një vendim të rëndësishëm. Në të shkuar dhe retrospektivën të uaj i peshonit më shumë kujdes të zjedjeve dhe mundësive. Edhe nëse është shumë e thjeshtë të ndisht një rrugën praktika, jo misteriozja do t'ishte akoma dhe më shumë emocionuese. është shumë kënejsi që vetë të provosh një që nuk e ke ide në rezultatit. Njeri u juaj më i afert ka për t'u uabitur nga rezultatet të uaja në botën profesionale. Ujori, është koha e duhur të dashur ujor për të kryuar një rjetë mbështetës dhe supertues, siguroni të merë pjesë në një, një festë. Në krautitër do të takoni dykoj që punon në industrinë të uajet preferuar. Mëndime në, në këti një riu do të fitoni një vënd në një organizat të caktuar dhe mund të jeti nevojshme të punoni cako pa para derisa të kryoni eksperiencen e dur për të fituar atë pozicion shumë të dëshiruar për të patur dhe një rritje profesionalet më vëndshme. Peshit, mos i shtyni më planit uajat të, të karierës. Keni mundësi shumë të mirë për të përparuar në një kompani prestigjoze Pranimi i një pozicioni të një pozite të ulët do të jetë i frytshëm, por do të krijoni dhe kontaktet që ju duhen. Sa herë që do t'ju jepet një mundësi për të mësuar diçka e re, ju duhet ta merrni. Punëdhënësi po do të jetë i impresionuar nga qëndrimi juaj pozitiv dhe marrja e të gjithë aftësive tuaja profesionale në dobi të gjithë industrisë tuaj profesionale dhe të angazhimit tuaj në një projekt prestigjos.